Nuk isha thon, por unë e di, unë e besoj. Jo, nuk e di. Unë e besoj që kretë ka shkërkohet dhe qka është kërkuar për Vučićin deri më tash, ai ka realizu. Kur thom këtë, vetëm kujtojeni për Kosovën. Institucionet kanë qenë të inkorporum ose integrum. E keni pas gjukatën, prokurorin, me thonë, kretë kanë qenë inkorporum. Ata civilizashtë që kanë pasë ato... Mbrojtja civile. Mbrojtja civile kanë qenë inkorporum. Prandaj, ai ka qenë konsultiv. Mos heroni. Po, në këto aspekt... A besoni që do të realizoj, zoti Rašić, fakt Vučić e ka mohu, po ju a besoni që Vučić do të njohë Kosovën. Kur? Kur? Dhe kur, nëse besoni. Kur nuk do të ndonë. Kur, se kjo realisht po e fendon, po që nuk do të ndonë. Ashtu në formë si kur me ndoni ju, dhe une ju garantoj 2014... Fakt se de facto e ka njohë, po thoni se de jure nuk do të njohë. Kur nuk do të pranoj që ka pranu. Mirë, po zoti Rašić, mamir që thamë ashtu. Ai de facto e pranon. Por nuk kam e pranuar që e pranon de facto. Në Prag të Bashkimit Evropian, të antarësimin në Bashkimin Evropian aty ku më fakt. Ai do të jetë në pushtet. Ai do të jetë në pushtet. Përmendet hiç bile, çka do të hyjmë së bashku dhe u kry. Do të thotë ai kur nuk kam e pranuar që ka pranuar de facto. Zoti Rašić, që parë të përmendet një element që nëse në Serbi ka jurista të mirë dhe di që ka, ai në Serbi mundet të padite zoti Vučić për trafik kombëtare, për shkak sepse në Konstitutën serbe në parambull shkruhet që Kosova dhe Metohija është pjesë integrale e territorit serb. Tash nëse ju thatë që ai ka pranuar dokumentat e Kosovës, si pranon. Në një shtetit që nuk ekziston sipas Konstitutës serbe. Dhe kjo i bie shkelje rënd penale në Serbi. Pra një jurist i mirë në Serbi mund të arrëzoj presidentin serb. Në cilin gjykat? Po që kjo është esenca që po na pyet. Që të bëjë një bytje të fundit. Nuk është vetëm media që ka edhe sistemin. Amo mirë, po herdo kur do ka më qenë problematike. Në atë aspekt, unë vet në atë aspekt, vetëm unë. Mund në atë aspekt, po të kishim pas gjykatë si këtë. Po, unë po duhet me shku për shembull në Beograd me kërku si qytetar i Serbisë. Me kërku, do thotë pasaportin serbis. Ai atje ka me qenë shkruar, për shembull, po të ishe marrë, ka me qenë shkruar koordinacioni center, do thotë konsulat për po. Nuk kam, do thotë librizim të vizave, se ka nuk vlen. Unë me atë dëshmi mund të më shkruaj në gjykatë, dhe gjykata sakt duhet më anulu atë pasaportin me më dhon tjetrin. Dhe do thotë që unë vetë mundem, por të cili gjykatë? Po, e kuptoj.